për komisar Abdylin. I zgjoj foto me grupin Çifteria. E ai është drejtori përgjithshëm i policisë, ai tjetër është i Tiranës. Baton do t'i flasim çfarë gjëna drejt, nëse kam, un jam këtu. Nuk kam unë kurrë kundër. Dhe un pranoj me qef, dhe vetëm çat ke qef. Ti je pa ndërfimit. Jo, ditët që mendoj që i bën presion me Murrizit, i shtyp si rritna. Të më fali publiku, nuk i pjatë nëse morin frimo për jo, fare! Kush është i pjesë të shlicirë u se ndajë, si sa Lorenzi? Kjetë bani kam partinë e tyre. Gjerë lajmë, a i dhëtë, gjerë Karlo lajmë për mu. Karlo, a i dhëtë ka vjetë 5.000 dhe 5.000 dhe tokë, në Tiranë. Me, une pas ato. Hëmburg jam marbi që është komëshim me Karlën, jam marbi ka 3 vjetë në Tiranë, Karlën nga Napoli, ka marrë 5.000 dhe tokë, i dhëtë se jam marbi se ka marrë 5. Janë komëshia, kanë qenë begejet, komëshia me bëllinat, dy gjatë e lens, ma pronët. A mundet kjetë lethitëm të ranë që mund të mendoj, që Max Begeja se nuk më plas farë asë për e marë, për diqë. Max Begeja burin e ruën në kryetari Partisë Republikane, apo doli e se janë familjarishtat, e i kam komëshim plash. Ka qenë, menandë që mund këtë qenë me fisë italianë në komëshia këta? Ha? Ka më të turpë të? Qërë lidhe kërë? Ka lidhe për kërë ka morë 5 dërim tokë vjen nga Napoli, kërë ka morë të vetën, kërë në burë, kërë bënë lajmë. Në qërë mënyre ka marë ata? Që ajto, që kjo që ka morë, kjo baba se ka pashtu. Kjo se ka qenë baba ushtar italian, nuk e di. Po kjo që ka morë, ja ka morë shtetim, e ka thonë. Në basë të ligjeve të... I ka morë, jo për ligjet i ka bërë amë, pra. Ligjet. Se kush do t'i bënte? Po pra ne po të them, pra. Po dhe pra atras, Berisha, pra, a i do t'i bënte. Po ligjet që bërë amë dhe Berisha ka dytën që ka të përshetuse, jo në spak. Edhe ligjet që bërë parlamenti, si që ka dytën studentët ligjet e mjekësis. Me qënë se përmerësh me një televizion. Jo, po merë me kalën e televizion. Edhe me linjën e editoriale. U të pyta, di gjatit kënë qenë begejt, këmëshim me bëllinat o dhe? Po të pysë drejt për drejt. Nuk po merë me televizion e njështë. Nuk kanë qenë. Unë e respektojnë me një. Kalën këtë kanë qenë, dhësë kanë qenë. Duhet të respektojnë shtë mamë. Shumë pa respektojnë. Me mendim, po jo me fjallë. E po s'kam dorë të japë një euro ati metrin. Ja ka respektojnë.